kryetari Partisë Demokratike, zoti Bili Bashi, i nderuar antar të kryesisë, zoti Alizoti, zoti Saljani, i nderuar drejtuesi politik i qarkut gjirokastës, zoti Shehu, nderuar zoti kryetar i Partisë Demokratike Gjirokastër, zoti kryetar i Partisë Demokratike TPL, zoti kryetar i Partisë Demokratike Përmet, zoti kryetar i Partisë Demokratike Malijaj, zoti kryetar i Partisë Demokratike të Kërcyrës, të cilët i uroj zgjedhjen dje nga vota e demokratëve të Kërcyrës. Të nderuar zonja zotëri, të nderuar miq, sipas propagandës së qeverisë që është sot de facto, industria më e madhe, nxjerrëse dhe përpunuese në vend, këtu në Gjirokastër, si kudo tjetër në gjithë Shqipërinë, po ndodh një mrekulli. Kjo është propaganda e tyre. Me këtë deformim realiteti, Rilindja dhe Edi Rama ka 11 vite që po ecën dhe po ecën. Por kur je këtu në Gjirokastër, qoftë rrugës kur vjen për këtu, qoftë po të hedhësh në sy qytetit, apo edhe fshatrave të ti, do të kuptosh se në fakt kemi të bëjmë me një realitet krejt ndryshe, me një realitet krejt tjetër. A është e bukur Gjirokastër? Po, pa diskutim që po, qafa e pazari, rrugicat e qytetit të vjetër, shtëpit e bukura, antike, muzet, sigurisht kalaja, ka bukuri njerëzit, fisnik dhe të urë të Gjirokastrës, po, pa diskutim, Gjirokastra në këtë aspekt përbën një atraksion madhor turistik. A ka turist sot Gjirokastra? Po, ka turist Gjirokastra. Në Gjirokastrë vin turist, shkojnë turist, kanë ardhur në Gjirokastër turist edhe në kohën e larqoftë. Vin edhe sot. Po kjo nuk është arsye për të mburur pushtetin dhe qeverinë. Jo, për të mburur pushtetin dhe qeveria ka vetëm një arsye për Gjirokastër. Arsyeja është me ato çfarë ka bërë për Gjirokastrën, Gjirokastritën dhe popullin e këtij rajoni. Kjo është arsyeja pse një qeveri duhet mburret dhe mund të mburret. Dhe kurse si një pushtet nuk mund mburret për turistët. Sepse lind pyetja vetvetiu. Ore kjo qeveri a është zgjedhur për të na qeverisur me, a është zgjedhur ka turistët për qeverisur turistët. Sepse ju e shikoni se keni edhe ministre këtu, të famshme ministre hajdute, e cila sillet dhe mbështillet në Gjirokastër, në lagjet e saj, e ka qef të shkojë në për hotelet, në për restorantet, në për bujtinat, dhe të nxjerrë selfie dhe video, sikur shik ç'po bën qeveria e saj. Po këta nuk kanë limit edhe në poshtërsinë e tyre. Shikojeni ministre, apo dhe kryeministri, nxjerrin këtu pamje nga Çajupi. A thua se Çajupi nuk e ka bërë Zotin, po e ka bërë Edi Rama. Nxjerrin këtu pamje nga bukuritë e malit Gjër. A thua se malin e Gjër dhe bukuritë e ti Gjirokastrës ja ka dhuruar Edi Rama dhe kjo kumbarë. Dhe jo se ja ka dhënë Zotin. Nxjerrin bukurinë me ndë një tufë me dhi dhe me dele që ka ngelur këtu, sepse edhe ato janë drejshdukjes, a thua se janë dhuratë e tyre. Po pse nuk flasim as kjo ministria, as kjo ministri për situatën këtu në Gjirokastër? E vërteta e Gjirokastrës dhe e Gjirokastrite është e dhimshme. Është e dhimshme sepse këtu turistët që thash vinë si vizitorë dhe ikin.
Por dhimbja është se këtu gjirokastra dhe gjirokastritët janë përgjysmuar. Dhe po ikin gjirokastritët dhe s'po ikin për të ardhur si turistët, por po ikin për të mos ardhur më kur në këtë vend. Dhe ku? Në vendin e tyre ku kanë jetuar dhe pamaten të parët e tyre. Po pse po ikin gjirokastritët? Kjo do ishte një temë që çdo qeveri duhet ta shqetësonte. Kjo do ishte një temë që çdo qeveri duhet të prekuponte. Por jo, i keni parë në tamtamet e tyre mediatike, në propagandën e tyre që të flasin për këto probleme të gjirokastrës dhe gjirokastritëve? Jo, jo. As gjikundi, sepse gjirokastra po boshadise të belejnë anomalia i përmësyra për meti. Dropulli po boshadise sepse Antigoneja, Lungjiria me gjithë bukurinë prallore po boshadise sepse Dropulli është zhpopulluar, por askush nga qeveria nuk flet për këto. Jo, nuk flasin. E kanë tabu. E kanë tabu të flasin për realitetin. Sepse realiteti cili është sot këtu, në Gjirokastër dhe në gjithë Shqipërinë, realiteti është varfëri, dëshpërim, pasiguri për sotme dhe për nesëme, për pasiguri për qytetarin dhe për familjen e tyre, për pronën e tij dhe për gjithçka. Dhe nga këto arsye, gjirokastritët po ikin, po e lënë qytetin e bukur, turistik të tyre dhe nga syt këmbët. Nga keq qeverisja po iki, nga babësia e pushtetit po iki, nga paftyrësia e pushtetit po largohen shqiptarët nga Shqipëria. Doni të shqipni, ju themi sot qeveritarëve të rilindjes, kësaj ministres turiste, apo dhe kryeministrit, doni të shqipni Gjirokastër, shkoni ke Universiteti e Qem Çapej. Shikojeni se si kanë ngelur. Kanë ngelur më shumë staf, më sinëdhënës e sa studentë. Janë përgjysmuar, thuaj se drejt zhdukjes, dhe të tëra në universitet. Klasa me 5 nxënës, 5 studentë. Shikojeni arsimin, sa shkolla janë mbyllur në të gjithë qarkun e Gjirokastrës. Kjo është drama e kësaj shoqërie. Dhe këtë dramë, kjo shoqërie ka dhurat nga Edi Rama dhe banda e tij që ka emrin Rilindje. Shikoni spitalin e Gjirokastrës. Ku është spitali i Gjirokastrës sot? Është shëndruar. Siç thotë edhe zonja, si të ishte një poliklinik dhe jo spital. Është rënuar. Po pse u rënua spitali i Gjirokastrës? Ku është shëndetësia falas që e premtuan me të madhe Rama dhe kjo zonja ministre turiste? Ku është shëndetësia falas? Nuk ekziston. E kanë vjedhur. Sepse e kanë vjedhur dhe e vjedhin me koncesionin e tyre dhe e kanë vjedhur me PPP-t e tyre. Taksat e gjirokastrimit, taksat e shqiptarëve dhe nuk i kanë sjell aty për të investuar në spital. Duhet të falenderojmë pak mjek që kanë ngelur apo infermiere si staf mjekësor. Janë të vetmi pasuri në shëndetësi që ka sot Gjirokastra. Po të ishte për qeverinë Gjirokastra vdiste në çdo aspekt. E pra ky është realiteti. Të cilin nuk e përmendin. Jo, jo, Rilinda si nuk përmendin asgjë nga këtë. Sepse realiteti është ky që jetoni ju. Dhe këtë nuk e trumbetojnë dot, sepse ky realitet ju vret syt. Dhe ky realitet ju heq atë mirazhin që duan t'ju shesin shqiptarëve Rama dhe Rilindja. A ka rënë konsumi në Gjirokastër apo është rritur konsumi i familjeve gjirokastrite? Se këto janë tërguesit e jetës, e standartit, e ekonomisë për një shoqëri, për një qytet. Cila është kostoja jetesës sot në raport me kohën kur qeveriste Partia Demokratike? Është dyfishuar. Po pyetja lind, a janë dyfishuar pagat? A janë dyfishuar pensionet? A janë dyfishuar
është dyfishuar ndihma ekonomike. Për sa kohë çmimet dhe kostoja e jetesës është dyfishuar. Jo. Po ka dyfishuar disa të ardhmë. Po. Ka dyfishuar rrogat e vet, rrogën e vet, Edirama të qeveritarëve të tij, ka dyfishuar rrogat e zyrtarëve të lartë të tij, ka dyfishuar rrogat e deputetëve, por jo në mënyrë absolute. Nuk i shkon në mend që të dyfishoj rrogat e gjokastitëve, rrogat e qytetarëve shqiptar. Jo, sepse këta nuk janë qeveritar. Këta janë barbar. Janë barbar dhe si të tillë do t'i largojmë, do t'i përzojmë nga qeverisë. Të dashur miq, kur vendi braktiset do të me mira vetë, kur shikon se në lajmet e përditshme, sot Shqipëria, si që tha dhe Zoti Shehu, është ka lindshmërinë më të ulët në histori. Statistika tregojnë që lindshmëria për vitin që kaloi në Shqipëri është 22.000 bebe. Kjo lindshmëri ka pasur këto përmasa vetëm në vitin 1934. Po pse po e përmend ju këtë krahasim me vitin 1934? Sepse mbani mend ju, kur doni të mashtroni me tantame politike, bëni krahasim me Edi Rama. Po i ka harruar tani, ka fshehur krahasimin. Tani po i kthemi ne krahasimin. Po i kthemi dhe po i themi. E ke çuar Shqipërinë në kushte shumë më të rënda në drejtje më të rëndë se në vitin 1934. Ti që i premtove Shqipërisë rrugën drejt Europës, ti që i premtove Shqipërisë Europën. Atëherë, prapë pyetja është, ore, kjo qeveri në këto 11 vite, a shkëlqeu gjikundi në një fushë, a ndërtoj rrugë, a ndërtoj spitale, a ndërtoj ujësienca, se rrogat, pagat, pensionet, ndihma ekonomike nuk bëhet fjalë. A ekziston në një vepër sot madhore e kësaj qeverie që thuhet po, këtë vepër madhore shqiptarëve dhe Shqipërisë ja la Edi Rama dhe rinindja e tij? Askund nuk ka shkëlqyer kjo qeveri. Askund kur bëhet fjalë për mirë e këtij populli dhe kësaj shoqërie. Po, ka shkëlqim kjo qeveri. Ka një shkëlqim, absolutisht po, ajo të lumë. Ka shkëlqim si asnjë qeveri tjetër në botë, në vjedhje dhe në korrupsion. Ka shkëlqim, po, në trafikun e drogave ka kthyer Shqipërinë Kolumbi. Dhe prandaj sot Shqipëria një vësi narkoshtet. Po, ka shkëlqim kjo qeveri. Dhe rrezaton shumë se ka kthyer Shqipërinë në një parcel të krimit organizuar. Dhe ndaj themi sot në Shqipëri nuk qeveris qeveria, po qeveris mafia. Dhe gjithë Shqipëria është në duart e mafias. Kjo është pra. Ndërsa për qytetarët, jo, për qytetarët kanë mjaftuar premtime, mashtrime, pastaj dajre, tepsi, sini, kaq është për shqiptarët. Premto, zvarrit, mashtro, se do vitit atë i premtojmë prapë. Por, tashmë është momenti që ti themi se mjaft kohë i është dhënë Edi Ramës dhe Rinindjes. I është dhënë kohë dhe i është dhënë edhe besim. Tashmë nuk ka justifikim. Ai është në krye të një qeverie të korruptuar. Ai është në krye të një bande që vjedh çdo gjë dhe kudo. Ai e ngriti hajdutrin në sistem. Dhe nga do që të kesh kokën, ati i del që të trishi dalin njërës, zyrtar, bashkëpunëtor, se që hajnë kumbulla pas krave, që të trisht. Por, a mendon sot kush në këtë Shqipërinë tonë, se qoftë edhe një vendimi vetëm, merret nga dikush tjetër në këtë Shqipëri, përveç se nga Edi Rama? A mendon sot kush se
mundet që të ketë një tender, një koncesion, që nuk ka miratimin e ti, jo. Edi Rama është i zhytur i tëri në paligjshmëri, fund edhe krye. Dhe ai është përgjegjësi për gjithçka që ndodh në këtë vend. Sepse ai nuk ka moral. Sepse ai u shit si europian. Por koha vërtetoi se është më bizantini i ngelur në këtë troje në historinë post-bizantin. Të dashur miq, po ky vllai i tij sot që u kap i zhytur në Cibrak, në kokainën e Cibrakës. Është njeriu më afërt. Kto kumullat ky? Mos i kishte mirën edhe ky. Prapa shpinës së Edi Ramës, opozita ja ka fajin Edi Ramës, që vllai i tij është një nga antarët e bandës së Cibrakës. Gjirokastritët ja kanë fajin që vllai i tij u zhyt atje. Po a mundet që të pranohet ka një shoqëri e civilizuar që vllai i një kryeministri të zhytet në laborator të kokainës? Po në çdo qeveri tjetër, në çdo vend tjetër normal, ku kishte sadopak demokraci, ku ishte sadopak moral qeveritar dhe politik, qoftë edhe moral njerëzor, kryeministri do t'jepte dorëheqje përpara një skandali të tillë. Por kryeministri nuk jep dorëheqje. Sepse e di që askush nuk mund guxoj ta hetoj. Jo. Sepse spaku që u votua dhe u mbështet për të luftuar krimin dhe korrupsionin, për të luftuar krimin e organizuar dhe trafikun e drogave, nuk e ka këtë mision. Ka dalë nga shinat e këti mision. Sepse spaku nuk guxon jo më ta hetoj Edi Ramën, por nuk guxon as t'ia përmendim në gjitha dosjet e atyre në punësve që janë arrestuar. Po të shikoni askund emri i Edi Ramës. Jo, sepse nuk guxon ta përmend. Sepse spaku është krijuar për të luftuar opozitën. Dhe këtë mision po e kryen, të vetmin mision që po kryen. Kohët e fundit ka filluar bërë edhe një pastrim, spastrim brenda administratës së qeverisë, përdoret edhe për luftë të brendshme. Herë Rama ja ndërsen Belindës për t'ja arrestuar ca drejtora, kur prishet balancat e Belinda ja ndërsen Erionit për t'ja arrestuar ca drejtora, dhe për t'ju hedhur dhe i syve shqiptarve se spaku po punon dhe japu po lufton korupcionin. Por në fakt e kemi mësuar dhe nga ambasadorët e këtë, e kemi dëgjuar perëndimor, ambasadorët perëndimor, që spaku do të ketë sukses kur godas peshqit e mdhenj. Por deri tani ky spaku çfarë ka goditur? Cironka ka goditur, po jo peshku madh. Se kush është peshku madh që fshihet pas inceratorit Tiranës dhe që spaku zguzon as ta përmend, as ta shkruaj në letra? Është Lali inceratorit Tiranës, është Lali Fiku. Ai është pronari, iniciatori, skenaristi, realizuesi dhe ndërtuesi. Fake, sepse s'ka incinerator, po themi ndërtuesi incineratorit Tiranës. Dhe kapet të gjithë, edhe pastruesit, janë është gati skapi partisë, ti nxjerr përgjegjës për incineratorit Tiranës, edhe pastruesit e bashkisë, por jo, te Lali Fiku nuk guxon. Po incineratorin e Elbasanit, po incineratorin e Fierit, që nuk punojnë, që janë bërë male me plera atje, dhe që të tisin çdo ditë qindra mijëra euro taksa. Dhe kush është
Papa kësaj, Eni Rama, Eni Rama, Eni Rama dhe panda e ti që quhet Rimindi. Poshtë e Tirana. Por miq, nga ana tjetër, një gjë sot është realitet. Realitet është se kjo lindje që po kap gjithçka në tërsinë e është një organizëm i kalbur tërsisht. Është një kalbësir në rënje, është një kalbësir në rëzim. Është i kalbur në çdo pore të saj. Është e provuar pra, sepse kalbëzimi vjen nga babzia. Dhe këta babzin, si shduket, e kanë në gen. Dhe kjo babzi i ka kalbur dhe i ka rënuar. Dhe Gjiro Kastra nuk e meriton. Shqipëria nuk e meriton që të drejtohet nga një kalbësir që kundërbon e krim dhe korupcion në çdo cep të Shqipërisë. Në këtë kriz të madhe legitimiteti, të dashur miq, kur në krye sundon i kapuri me korrupsion dhe me drogë, ne demokratëve, ne opozitarëve, na lind një detyrë e re. Na lind një detyrë e re dhe kemi detyrë t'i ngarkojmë vetes një mision të madhë. Nuk duhet që të lejoj gjirokastritët dhe shqiptarët që të bijen në blokështi. Nuk duhet që t'i lejoj që të bijen në demoralizim. Nuk duhet t'i lejoj që të bijen në fatalitet. Dhe të mendojnë se ja kështu është kjo punë. Ja s'kemi që bëjmë. Se këtë loj propagande për përpijet të mbjell e dirama ndër shqiptarë. Dhe kjo gjë na bie detyrë ne. Ky është dhe do të jetë misioni ynë sot. Dhe në këtë mision ne e kemi plotësisht të mundur të arrijmë qëllimin tonë. Dhe sigurisht edhe ne kemi bërë gabimet tona në këto vite. Sigurisht edhe ne kemi fajet tona. Por ama e themi sot me shumë krenari para jush dhe para çdo shqiptari se jemi sot opozita e cila ku ka qenë pushtet e vetmja që ka luftuar krimin, e vetmja që ka luftuar korrupsionin në këtë vend në 33 vite. E themi me krenari se jemi e vetmja forcë politike që kemi quar prapa ekurave bandat e trafiku drogës dhe krimit organizuar. E vetmja forcë politike që kemi luftuar korrupsionin dhe kemi quar prapa ekurave me dhjetra zyrtarë. Jemi sot e vetmja forcë politike, e vetmja opozitë që kemi mbrojtur dhe pombrojmë interesin kombëtar më shumë se çdo opozitë tjetër, jo thjesht në Shqipëri, por në rajon dhe më gjërë. Dhe për këtë arsye kemi paguar jo pak kosto. Një nga arsyet themelore pse lideri i sot është i burgosur politik është edhe kjo, se nuk ka pranuar të bëj pazar me çështjen kombëtare, me interesin publik dhe me interesin kombëtar të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Votra dhe vlezër, ne që në themelim kemi treguar që dhe kemi dështuar papajtueshmëri ndaj të keqes. Kemi treguar që ne në detyrën tonë kemi luftën ndaj së keqes. E pra sot në Shqipëri po qeverisë e keqja. Sot në Shqipëri ka pllakosur e keqja dhe ne jemi bashkuar. Pasi humbëm shumë kohë, jemi bashkuar sot në betejë për të mundur të keqen. Jemi bashkuar sot për të sfiduar Edi Ramën dhe regjimin e tij. Jemi sot ne opozita më e fortë dhe më energjike. Jemi sot ne më të bashkuar se kur dhe jemi sot të gatshëm për të prirë ndryshimin që kërkon Gjiro Kastra dhe Shqipëria. Unë jam i bindur se
Së bashku do ta bëjmë të mundur këtë ndryshim. I bindur se pranvera politike po troket në Shqipëri së bashku me pranverën që ka sjell Zoti dhe së bashku me këtë ditë të bukura dhe me diell ne në këtë ditë të madhe Pashkësh i urojmë gjithë besimtarve kristian t'i gëzojnë Pashkët dhe Pashkët tjera së bashku të gjithë të ngrihemi dhe t'i sjellim më të bardha, më të bekuara dhe pa pandën e linjës të pushtet. Faleminderit e fitore.